Diaspora shqiptare, 34 vjet harres. Për 34 vjet ju u larguat nga Shqipëria duke ikur nga varfëria, nga përndjekjet politike, nga mungesa e të ardhmes. U larguat me gomone, me tragete, nëpër male, nëpër det, duke humbur mira jetë në udhëtime të pahishme. Juve ju thanë mafioz, ju dhunuan në Greqi, në Itali, në Evropë dhe më larg, ju trafikuan, ju shpërblen me përbuzje. Por sot, në 2025, të njëjtët politikë që ju braktisën, që ju hodhen si të padëshiruar, që ju vodhen pronat, identitetin dhe familjet, vinë serbës me flamuj kuqe zi, me buzëqeshje të rreme. Duke ju kërkuar votat tuaja. Ku ishin këta kur ju kishte nevojë? Kur ju ikët nga uria, ata po shtronin pallate me paratë të varfërve. Kur ju u internuat në kampe për qëndrimin në Greqi, ata bisedonin për një integrim europian. Kur ju vuajtët në Itali si sklever, ata blen makinat e luksit me të hollat e emigrantëve. Dhe sot, ju thërasin trimat e Shqipërisë, ju lëvdojnë si diasporën lavdëruese, por vetëm për një qëllim, votën. Çfarë ju pret nëse i zgjidhni përsëri? Më shumë varfëri për ata që kanë mbetur në Shqipëri. Më shumë korrupsion për të vjedhur edhe ato pak që keni ndërtuar. Më shumë përçmim ndaj jush, sepse një herë të zgjedhur do ju harrojnë përsëri. Diaspora, tregoni dinjitet. Nëse votoni për ata që ju larguan, ju jeni pjesë e problemin. Nëse pranonin ëmbëlsirat e tyre, ju i legjitimizoni krimet e tyre. Mos harroni. Ata, Berisha, Rama, Meta e të tjerë, ju dëbuan nuk kanë të drejtë të ju përdorin për voll. Ata që ju quajtën kriminal sot ju thërasin bashkëdhetar. Ata që shkatëruan Shqipërinë do ta shkatërrojnë përsëri. Çfarë duhet të bëni? Mos u mashtroni. Ju jeni burra dhe gra që keni ndërtuar jetën me djersën tuaj. Kërkoni llogari. Pyesni këta politikën, ku ishin kur ju mbyllën kufijt? Ku ishin kur ju deportuan? Voto për të rinj, për ndryshim, për drejtësi. Shqipëria nuk ka nevojë për kriminalet e dhunës, por për njerëzit e dinjitetit. Mos e shisni votën tuaj për një buzëqeshje të rreme. Mos harroni çfarë ju bën. Mos u ktheni në robër të njëjtëve mjeshtër të gënjeshtrës. Diaspora, trego që je më e mirë se ata që të përdorin. Voto me mend, jo me zemërim. Shqiptarët e vërtet nuk harrojnë. Ata që harrojnë nuk janë të lirë.